Ndërmarrja publike, ujësia dhe skanalizime gjatë ditës së sotme kanë nënshkruar marrëveshjen me përfaqësues të Bankës Gjermane për zhvillim, Ministrisë për zhvillim të qëndrueshëm dhe turizmit dhe Vodacomit për blerjen e pajisjeve që praktikisht ka filluar realizimi i projektit të rikonstruktimit të rrjetit ujësjellësit dhe kanalizimit nga kredia e Bankës Gjermane KFV me vlerë rreth 20 milion euro. Drejtori ekzekutiv i Vodacomit Boris Vukovic theksoi se ulqimi për 3 vitet e ardhshme do të ketë furnizim shumë të mirë me ujë, si dhe zgjidhje për mënyrën e derdhjes të ujrave të zeza. Ovo je veliki ugovor za ulci, koji možda finansijski nije toliko značajan, ali je značajan za početak rada, odnosno ugovora od 20 miliona eura i u naredne 3 godine će biti obezbeđeno mnogo bolje vodosnabdjevanje grada i vođenje otpadnih voda. Ono što danas prilikom potpisivanja ugovora imamo obavezu završimo jeste da pripremimo preduslove za potpisivanje ugovora za projektovanje i nadzor, koji će, nadam se, biti potpisan do nove godine. Vrijednost investicije je blizu 2 miliona eura i mislim da će Ulcin, kao i ostali gradovi Primorja koji su ranije ušli u Vodacom, dati sve o sebe da privuku nove investitore i da poboljšaju turističku ponudu. Në emër të Ministrisë së Zhvillimit të Qëndrueshëm dhe Turizmit, Snežana Didanović tha se ky projekt ka vlerë të madhe për turizmin Ulqin. Današnjim potpisivanjem ugovora započne realizacija projekta rekonstrukcije vodovodne i kanalizacione mreže u vrednosti od oko 20 miliona eura. To je jedan od prvih ugovora koji će u ovom paketu biti potpisan. Sredstva u iznosu od 18 miliona eura su kreditna sredstva Njemačke banke za obnovu i razvoj, a preostalih 2 miliona eura je donacija koju je vlada Crne Gore u novembru 2015. godine odobrila opštini Ulcu. O značaju ovih projekata koji se realizuju na Crnogorskom primorju i opštini Ulci prosto je suvišno govoriti, imaju ogroman utjecaj na procjenjen značaj na razvoj turizma opštine, na zaštitu životne sredine, kao i na kvalitet života svih pojedinačnih građana. Vlada Crne Gore i Ministarstvo održivog razvoja podržava i podržavat će u buduće infrastrukturne projekte koji, još jednom kažem, zaista imaju neprocjenjiv značaj. Jedan od prvih ugovora koji se potpisuje je i današnji ugovor i kratkoročno gledano u naredna dva do tri mjeseca realizacijom ovog ugovora bit će nabavljeni vodomjer, izvršeno baždarenje vodomjera, što će u jednom kratkoročnom periodu imati veliki značaj. Kjo marveshje konsiston në sigurimin e pajisjeve të nevojshme për ujësjellësin që i kanë munguar deri tani si edhe për të rritur parametrat e ti, kështu shprehet për televizionin të UTA drejtori ndërmarrjes ujësjellës kanalizime me njerë pas marveshjes Fehim Avdiu. Kjo marveshje e sotit është rezultati aktivitetit gati ma shumë se 2 vjeqar i gjitha strukturave që sot kanë qenë prezente dhe kanë nëshu pra Vodacomit ujësjellësit përfesusve të Ministrisë për zhvillim e tjerë dhe të bankës, KFV, kjo mas parashije si mas para prake intervenuse që të dimohet kolektivit të ujësjellësit që të rrisi të parametrat pozitiv në punën e vetë ku bëjnë pjesë të zhvillimi humjeve, rritja e pagesis e shumë e disa parametrat tjerë. Pra këto e masa intervente që ndahen për kreditit që duhet investohet në ujësjellës dhe kanalizim prej 20 milionve. Kjo është një, me gjithë se, si të them, pak me vones, po është një ndihme madhe, pra si për kolektivin tonë të ujësjellësit, pra të arsye se do të pajisimi me pjesët e nevojshme rezervë, të cilët na kanë mungu deri me tani, dhe falë kësaj ndihme, ose këti krediti, si them, pra kësaj masë intervenuese financiare, dhe angazhimit tonë që duhet të pasoj, besoj se do të jemi matë sigur sa i përket furnizimit me ujë, sa i përket kvalitetit të ujët dhe sa i përket humjeve që në paracitin në rjetin e ujqelsit. Do të ketë zgjidhje atëherë të problemit furnizimit me ujë për qytetin në të ardhmen? Për qytetin, besoj se zgjidhjet edhe janë, një forforme, por me shfrytëzimin e kredisë, zgjidhje do tjetë, si të them, plotësisht të realizushme dhe
të mira që qytetarët për të mos kënë mu vezvese, si thot popullë, ose të mos e përjetojnë në mungesën e ujit. Kjo marveshje është rezultati punës dy vjeqare të strukturave përkace, i cili më në fund arriti të finalizohej.